Ish antar të Agjencisë Publike të Akreditimit të Universiteteve thirrën si dëshmitar para gjykatës së lartë në lidhje me akreditimin e programeve të Universitetit Vitrina, tashmë i mbyllur. Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë ka pranuar kërkesën e prokurorit Madrid Kulloli për të thirrur si dëshmitar këtë shtetas në procesin gjyqësor ndaj ish-ministrit të Arsimit Myqyrem Tafaj, për të cilin është ngritur akuza e shpërdorimit të detyrës. Dëshmitë e para të antarëve pritet të jepen më 23 nëntor, datë në të cilën gjykata e lartë caktoi seancën e radhës. Në listën e personave që do të dëshmojnë nga ish-kreu i kësaj agjencie Bardhyl Musaj, Anila Hoda, nën kryetarja dhe antarët Gëzim Hadaj, Emil Lamani, Vladimir Nika, Shyqëri Laci, Edlira Late e Ilir Bozgo. Si që dhe shiti në këtë faksimile, Reporto V ka mundur të siguroj një kopje të vendimit të agjensisë akreditimit të datës 24 qershor 2011, ku i sugjeroj ish ministrit mos hapja e programeve në degët ingjineri elektrike, mekatronik, administrim publik dhe master i shkencave në stomatologi. Por duke shpërfilur këtë vendim, thot prokuroria, ish ministri me urdhrin numër 381 datë 5 gusht 2011, ka vendosur t'i hap këto programe, edhe pse vendimi i Këshillit të Ministrave ishte për mos lejim.